Bashkia e Tiranës ka nisur rikualifikimin urban të bllokeve të pallateve në Laprak. Punimet i ka inspektuar edhe kryebashkiaku Erjon Veliej, duke shtuar se investimi në Laprak është më i rëndësishmi pas atij të sheshit Skënderbej, jo vetëm për nga vlera, por edhe për nga numri i banorëve që përfitojnë. Sipas Velijit, bashkia nuk ka zona prioritare, por po investon në të gjitha njësitë e Tiranës, jo vetëm në zonat qendrore. Njësia numër 11 bëhet kësaj përfituesja e më shumë investimeve se çdo njësi tjetër në Tiranë, falë edhe faktit që është ndoshta njësia që shritur më shumë në vitet e fundit në banorë të ardhur. Por unë besoj që të jesh kryeqytetas nuk mjafton vetëm ta kish adresën Tiranë, por edhe të trajtohesh si kryeqytetas. Do të thotë që të kesh të gjitha facilitetet, nga ato sociale, që erdhet kopshtet shkolla, që kemi bërë një punë lavdërueshme këtë vit, por sigurisht edhe infrastrukturë në secilën lagje. Angazhimi ynë ka qenë që mos i ndajmë qytetarët e Tiranës, nga ata që jetojnë në qendër dhe ata që jetojnë në periferi, trajtimi veçantë për bllokun, i veçantë për Laprakën. Sot besoj që prova më konkrete është ky investim dhe financat që kemi hedhur më shumë në Laprakë sesa në bllok. Gjithashtu, kryebashkiaku i Tiranës u bëri thirrje qytetarëve që të përkrajnë projektin për diferencimin e mbetjeve që në burim për të kontribuar në mbajtjen pastër të Tiranës. Sipas tij, është shumë e rëndësishme që mbetjet e riciklueshme të hidhen në koshin e gjelbër, ndërsa produktet që nuk ricikllohen në koshin blu.